Portieri nga rrethina e vushtrisë, Samir Ujkani është ylli i suksesit më të ri të Novarës, e cila është kthyer në Serie A pas 58 vitesh. I formuar në Belgjikë dhe perfeksionuar më pastaj në Itali, portieri kombëtarës shqiptare kishte marrë guximin që të lë skuadrën e njohur Palermo për zbritur në kategorinë 3 apo Serie C te Novara, të cilës i ndihmoi që për 2 vite të ngritet në elitën e futbollit italian. Ujkani konsiderohet njëri ndër portierët më perspektiv në Itali. Në bisedën në vazhdim, ai tregon për ëndrrën e realizuar, dallimin ndërmjet kombëtarës dhe ekipit e për shumë çka tjetër në lidhje me karrierën e tij. Mirëmbrëma të gjithë, falënderit që jeni orë këtu. Karriere e jeme, do me thonë, jetë e jeme ka kalu, ju më kom lirë në Reznik, ofër Vushtris, si 6 vjeqarë, 94, jemi ikë për Belgjikë me familjen. Kemi kalu këne nga Italia, dhe kur patëm kalu nga Milani, isha i vogë, isha 6 vjeqarë, Po i të regua bobës tëmë, thash, kom dëshirë për me lujtë të Milan. Edhe prapë si prapë mu e shonëtë me lujtë. Këtu mas prasë me dvje dhe mu e shonëtë me bo di për të San Siro. Dhe një andër si mujta me bo vërtet. Dhe është jam shumë i knaqëm. Kuj jam shku në Belgjikë, ja këna fillu atje me vlojnë tëmë. Kemi lu një ekipë Emni është FC Tilt. Unë e portier, ai litor, se ai më shtu më gohë, thë ishëm kështu luj në bashkë. Kemi kalua të tani, vloj jam më shkoj në ekipë Ligë 2, në Belgjikë, si 12 vjeqarë. Dhe tani mas një vjetë më mërë dhe më me vete. Dhe shkum të dëtë bashkë, ai tani ja filloj me lujt me herë me ekipën e parë, si 16 vjeqarë. Luike Ligë 2 është mbrojt, Luike super dhe për 3 vjet ka luhu standart gjithmonë. Tani bona unë 15 vjetë, shka isha dhonë me ekipar bëjshë se vite gjithmonë. Tani mu e shonca me ikë në Anderlecht dhe e mura mi e shoncen nuk prita. Dhe tani ku e shkova të Anderlecht i bona 2 vjetë, e takova Beznik Hazën atë, si e falëndrej shumë për që ka bëhaj për mu. Dhe tani e bona një turnir atje në Viareggio, Itali. Mu shkoj shumë mirë, du me thonë. I mura vetëm 2 gola këj turnirin, shkum dhe i gjithë finale. Dhe tani atë Palermo e mu kishë shiku edhe mu mërë mi hedë, du me thonë. Mas 2 mujtë e mërë në kontaktin edhe më ofru një kontrat 5 vjeqare. Tani atë u Palermo jam shumë i knaqëm se kom mësu shumë si portier edhe si njëri, jam rritë shumë. Dhe falendroj edhe prindit mi si më kanë njëk dhere atje, jo në mu e kanë në punën, vetëm me nejtë me mu. Dhe tani e pota shumëtën ose me nejtë portieri dytë Palermo ose më arsën në varë me lujtë. Unë e këtu e kisha një njëftë më direktorin sportiv, si ishte të Palermo, po i erë këtu për me bo dhe i eksperiencë si direktor. Dhe erëm të dytë bashkë, dhe i tash jemi halo bashkë dhe jemi të shko punë shumë mirë. Ishte shumë vështirë, se në Palermo ishte në litore si Mikoli, Liverani, si janë litore shumë najtë, dhe me thonë. Dhe liveli i stëvitit e shumë maj najtë. Po, kërë era unë e këtë në vara, era menimin për me lujtë. Era e lash Palermo, do me thonë, heq atë epizotin Palermos, dhe era këtë, thash 100% të kënë vara 2000 jarë. Si jo nuk isha mujtë në arritë këtë nënë, se konkurenca është shumë e madhe, edhe Ligë 3 ka për tjera shumë një si nuk ka mujtë kur me lujtë Serie A, po Serie që lujnë, edhe janë shumë mirë. Dhe për atë tjo, po të janë që ku mujtë me punu mirë, se ku më gjojnë një klub shumë i organizu mirë, treneri portieri dytë më ka një mu gjithmonë. Edhe këtë ju në njëftu me Riatin, edhe u shku punë shumë mirë, dhe me tonë, se ishën dhe shqiptarë këtë, unë e isha
halo i ri, do me thonë. Ai kesh të eksperiencë, unë nuk kesh halo eksperiencë se ri që si shkojnë punë, se gjithë mënë. Edhe se këto është kampionat shumë i fort, do me thonë. Se ri që është ma i fort se Serie A. Du me konë punëtor, edhe shumë më ka një mu se mental, më ka një mu mental më të regu për ndeshë, se nuk kundër një ekipe si kur Paganese, si nuk e njofë kërkosh, po i koli i thosh shumë mirë, edhe du me posë kujdesë. Unë nuk i njefë ato fillim, e më ka një mu shumë. Edhe jo më shumë i gnoqën, du me thonë dhe i tash që ku më shkojnë punë, po du me punu, edhe tash që shala me në varën mundu me playoff në bodi shka bukur. Ku më menu për ato, se jam një zhvindur që dojna duhet me jep maksimumin edhe dojna me shku me Serie A, me në varë. Se kemi ekipën, kemi grupën, kemi klubin që organizimin e ka super. Dhe për të asyn, duhet me jep maksimum për me arritë Serie A edhe në malë. Tani që nuk mundu me mritë Serie A me në varën, duhet mu bo bashkë në Palermo me në varën, që jam ta gjysë si kontratë. Dhe du më po bashkë dhe me folgë që është ma e mire për mua dhe që është ma mire për klubit. Pra ta e sërgjë. Unë jam të shumë mirë në vara, kisha pas problem hisë me nejtë edhe një vjetë që rritë. Që jam të lujë që e kam shumë respekt dhe të një vetën shumë mirë dhe me thonë edhe jashtë të bolit. Me komptarën, do me thonë në ishte me U21, shkova atje, ku isha allo të lujtë me Anderlechtën, edhe një lujtë e lujtë e para në kundër Italisë ishte parua, më shkon shumë mirë, dhe pe aty ja fillova tani, mas një vjetëve gjyze, ja fillova me shku me ekipën parë, do me thonë në komptarën në, më grumbulloj Ari Hani, si portieri i tretë, dhe atë e gjeta miherë Arjen Beqaj si më një mëj për vitet e së parë. Ishte Dako, ishte Curi, ishte Lurik Tana, ishte Bogdani. Si më morën, do me thonë, më jera të në grupë. Dhe i falenderoj të gjitha tyve. Si kur Skella, Lala, si janë ditor në eksperiencë shumë të madhe. Edhe ditor shumë të najtë si ishen si kur vlazni, si folin si kur njerëzi nërmala. Dhe mu ishte diçka shumë e madhe kja. Dhe tani fati mu erë mu shumë shvetë me lujtë, se lëndimi Beqe si ma jepi mund një hapë ma shpejt me arritë si portieri dytë, e tani ma 3-4 lojve ma jepi edhe si portieri parë. Po tani po të dhëmë një lëndim vjetë do me thonë, si ma nolli pak karirën do me thonë, ma nolli pak ato si isha tu e bo, e hupa një 4 mujë, e tani ja fillova prapë si portieri tretë, ishte Beqe, ishte Hindi, e tani ishte unë. Po tani prapë si prapë ma jepi apet shancën dhe i lujta ndeshën e fundës këndër Belorusisë dhe më shkëj, do me thonë jam shumë i knaqë prapë ndeshë dhe i shala munëm dhe në arritë shumë a shumë. Ko shumë diferencë si komptarët si të klubi, ko shumë diferencë dhe unë do me thonë të klubi e një shumë vetë një se punoj shdo ditë. Punoj shdo ditë e njëfë litatë, i njëfë të gjithë. Kër shkohet e komptarja, okej, i njetë si kërë emra, nuk i njetë si kërë lojtarë, dhe me thonë se vitje, kërë je në portë, kërë je jashtë portë, dhe me thonë kërë je së tribunë, eshe ndryshë ndeshe. Kërë je në portë është krejtë ndryshe, duhet me kuptu edhe lojtarën si lu naj, qysh e krejtë, edhe level është shumë majnallë, dhe me thonë. Pra të asio, në jam një fasë si duhet me më tush shumë a shumë, dhe më të punu, pra të asio, nuk kam asë për më gutë shumë, se ja vashë muna me më rritë. Vetëm du me punu sa ma fort edhe për ata që i thasht, nuk kam probleme me nejtë edhe një herë Serie B, një gjerë në Serie B, me bëmë ma shumë eksperiencë, që është një kampionat shumë i fort, si kërë edhe Torino, Atalanta, Siena, Regina, janë ekipa shumë fort atë Serie A, që mundam në tur shumë. E tani mundam në tur edhe këto, me vjetë mu vjenë eksperiencë edhe në kumëtarë. Po është do me thonë, për mu është të shku këjtë shumë shpejtë, do me thonë. Këjtë është të shku edhe pra të syri për nërej familje si është të mimu shumë. Jënë në gjithë në ofert në e, dhëmë të shumë prendit, vlaj, motra. Dhe kjo është shumë rëndësi për mu, se nuk është asë letë me ndru gjithë moment qëtetin dhe ekipet.
Unë i këmë ndru dhe më thonë për 4 vjetë i këmë ndru 3 ekipe, Anderlechtën, Palermo, ta shemë këtë në Vara. Dhe për ta si du më atë dëftu edhe jashtë futbolet, kjo është këmë në ty. E kjo është me një, me që më një mojnë edhe trendit, dhe më thonë. Çdo litor është shumë rëndësi, do më thonë. Dhe çdo litor e ka si se të ke punën e vetë, do më thonë. Po portieri është një problemi portierit është me bo një gabim gola. E kjo është do më thonë, si mentalisht, do më thonë shumë i fortë, do më thonë qëndrimin në ndeshje, do më thonë 95 minuta, jo 90 minuta. Se vetëm një sekundë hup, qëndrimi është gol. E kjo është, ato do më thonë shumë kujdesi portierit, është roli i portierit dhe mbrojtja është shumë ma ngerke sa se si muti. Si muti e hub një shantë, okej, okay, ja fale, po portieri e hub një shantë, ose mbrojtja e hub një aksion, qa. Ma shumë u knasë si kur dalë, topat e nalë, kërësimet. Kërësimet është diçka për portiera, është diçka është si jep shumë motivim edhe në të shiqë. Se parotat i bënë gjithë portierë, si jo nuk je portierë. A u këtëm, po portierin ma i njërë është kushre ma i qetë edhe kush i ka dalje ma njërë. Se ato janë si e bënë futbolin tash modern, do me thonë futbolin modern si e bënë diferente. Ishtë të dhe për mua Arjen Beqa jashtë si komponuar me ato është një portierë nëmër ne. Për në mene si jam të mëtu për atina shumë gjerë. Kërë kom qenë Belgjik, ja kom fillu specifik me trenimin në portira Anderlecht. Në tonë vetëm 2 vjetë. Por edhe ka Palermo, sa kaj që a kem su harrej ti fillimi. Një vjetë Palermo kom bo se vitës 2 ditë e gati, vetëm për në arritë, për në mësu teknike në portira, e kaj edhe ta shumë në Vara, hallo jëmë të mësu. Se kam përkirë në bitë si ka eksperienë shumë të mave. Dhe ajo është të mësu është dhe të mu teknikën i të përkirë, si është shumë në nësë. Ju falenderoj juve dhe gjithë Kosovën dhe isha bashkë ju në qëshorë për pushime. Mirë pashtë. Ekipi Breshas apo i Dallëndyshëve, si i thonë kolegët italian, dhe ylli i tyre nga Skënderaj, përparim e temaj është një koçiri i radhës në legionarët e topit. Mes fushori me pasaport finlandeze, do të na tregoj për peripecitë e largimit nga Kosova dhe rrugën e mundeshme të arritjes deri në Serie A.